zemër të Myzekjes, aty ku fushat takohen me gjelbërime dhe pyjeve dhe ku rrjedha e ujrave i jep jetë tokës, shtrihet një fshat i vogël, por i mbushur me histori, ndjenja dhe kujtime. Metaj, pjesë e Libofshës. Ky fshat i vendosur pranë një pylli të qetë dhe në brigjet e lumit Seman, përfaqëson një copës të Shqipërisë së vërtet, të thjeshtë, të ndershme dhe të lidhur fort me rrënjët e saj. Pozicioni gjeografik i Metajit është një nga pasuritë më të mëdha. Afërsia nga laguna Karvastas, një nga zonat më të rëndësishme natyrore, e bën këtë fshat pjesë të një ekosistemi të pasur dhe të veçantë. Po ashtu mbi të, si një dëshmi e historisë dhe besimit që ndron manastiri i Ardenicës, një monument kulture që jep zonës një dimension shpirtëror dhe historik. Krajina e Libofshës është një xhepi i veçantë të Myzekjes. Në jug kufizohet me lumin Seman. Keni beri regjimi atëhershëm një kanal të madh që ndan Babunjën Karvastan, edhe këtej në perëndim është deti, në lindje është kodrat e Ardenicës, ku në pikën më qendrore të këtyre kodrave të Ardenicës është edhe manastiri i Ardenicës, ku dhe vulli kuror Gjergj Kastrioti, Skënderbeu. Libofsha është me histori të veçantë. Gjithnjë ka vazhduar historia e luftave në Libofshë. Lufta kundër Turqisë e tham, por lufta e Vlorës vajten 200 libofsharak dhe semanjak, se kanë qenë gjithë në bashkëpunim, dhe ju dha vija e frontit nga qendra deri te Pusi me Zini. Njëkohësisht edhe në 1935 kryet e Pjerit. Në pjesë libofsharak, i pari ishe na unë prift. Aja ka na unë dohë, në fakt, po me që kishe baba më prift, quni prift, na unë i prift, i mbeti na unë prift. Po është na unë dohë. Dhe origjinën këta e kanë nga Mallakastra, nga Osmëzeza. Ati është edhe varri i të parve të dokavarve. Dhe e quni Doka. Nga Doka i mori me emri Dohë. Fshat tjetër me histori, fshati i Metaj. Çdo thot Metaj një. Së pari, aty nga viti 1800, e kam gjetur emrin origjinal te Muzeu i Fierit, e kishte Peshtan. Peshtan është bullgarisht. Dhe do thot Oxhak dhe Nigrit. Fisi im ishte në ndikimin e bujk i manastirit e Ardenicës, sepse ai i strehoi dhe i përulli këtu në Metaj, edhe kushërin tjetër e qojnë në Bubullim. Ata kam bjemën Muzaka sot. Unë e kam bjemën Zaka. Jakovi dhe fizi shumë varëve ishin nga Bobështica e Korçës. Ju vdikin prindet, këta mbetën djemë të rinj, edhe even deri në Gradisht. Ata kam bjemën Gjaro sot. Jakovi e beri Todo Quni, e beri birë për shpitë se kishte vetëm 4 vajza. E beri shpi, i dha, deri sa vdik, të lutëm tha, duhet marrësh mbi emrin e tim. Për nderin që mbën tha, do të marrë mbi emrin tëm. Edhe mbeti mbi emër Quni në Metaj, që nuk ka mbi emër. E kam gjetur mbi emër e fshatit. Peshtan, Metaj. Metaj, Peshtan. Derisa Metaj. I vrari i dha emër i fshatit. Dhe sot ky quhet Metaj. U ndalëm përpara kësaj shtëpie të vogël, të rrethuar me mure të bardhë me trëndafila, që lulëzojnë çdo cep të oborrit, që kanë mbushur gjithë avllin, sikur shtëpia e bukur të jetoj mes një kopshti prallor. Tu ka lindur dhe jeton Pandeli Zaka me bashkëshorten të rënduar nga vitet. Njerëz të thjeshtë dhe fisnik, që kanë kaluar gjithë jetën mes punës, sakrificës dhe dashurisë për vendin e tyre. Të zotin e shtëpisë Pandeli Zakën e gjetëm në një kënd të shtëpisë duke hedhur kujtime dhe studime për jetën e tij, të lidhur ngushtë me arsimin, folklorin, traditën, me historikun e Myzekjes Libofshës dhe të fshatit Metaj. Dallëndyshet që janë kthyer në emigrimi nuk pushojnë me lëvizjet dhe cicërimet e tyre, duke ndërtuar folet jashtë në muret e avllisë dhe në një kënd të dhomës së vogël të punës së Pandeli Zakës. Të ngjanë si një bashkëjetesë me këto dallëndyshe, edhe sepse Pandeliu është edhe biolog. Në mure janë vendosur fotografitë e fëmijëve, që të gjithë në emigrim.
Jemi pallizakën këtu, jemi në shtëpinë e tij, po jemi në aneks të shtëpisë, se shtëpia ka shumë bukura. Gjithë ky ambient që vetëm lule, Këtu është më freskë. trëndafila, gjëra më e bukur. Po këtë ka ambientin ku punon, ku shkruan, ku kalon kohën e punës tij. Diçka për jetën tënde. Duke filluar nga fëminia deri sot. Kam lindur në vitin 1944, në ato kohë, deri në vitin 1950, ke mirë. Pastaj filloi zia e bukës. Njësia bazë u shkyrën me bukë njerëzit ishe vetëm ishrin në atë kohë, sepse këtu gruri nuk bëhej, zia e bukës vazhdoi 3 vjet. Qa viti? Mërmënd? Nga 51-shi, 50, 51, 52. Qeveria e asaj kohe bëri shkollë të re. Unë me shokët e mi patëm fatin që ne hymë të parë, klasë e parë, në këtë shkollë. Shkolla u bëhe bukur me tulla. Mësuse kishim një. Mësuse i parë ishte Hilmarku, ki këtu nga fshatë. Ka pasur shumë, të dhe këtu fshatë, ka pasur shumë së. Të arsemuar, kishte fshatë të arsemuar. Po kishte, po djelje kishin një 4 mësus. Po? Bëhe, pasarë si 8 djelje që hapit shkollën e parë Shqipen në 1950. Pastaj, mbarova shkollën fillore, e mbarova me nota shumë të mira. Pastaj mbarova shkollën, u regjistrova në shkollën unike, i thoshin në atë kohë. Unike. Do më thënë 7 vjeçare, 3 vjetë. Në Lvovsh bëj, dhe në 7 vjeçare dole me nota shumë të mira. Kur e mbarova dhe klasën e 7, edhe drejtori shkollës, bëm kontratën e studimit, po jo për mësus. Pastaj më shkova, më caktuan në Vlorë, të shkoja atje për mësus. Ju jeni familje e madhe, i baba që ka rritur 7 fëmijë. Vajza dhe djem. 2 fjalla thuj, fëmijët e tu, nipër dhe mbesa. Ku i ke si i takon? Si pën pata? Njëre, ta fmi me vështirësi i rrita, ishte një rogë e imje, me 6.500 lek, edhe atë merë të gruen në 2.000 lek. Ka ke mjerëse në lektori. Por, kisha dhe nëmë, unë e grue, me vështirësi ekonomike, me vështirësi. Sot ku janë? Sot, 2 vajza dhe një djallë është në Itali. Janë afër njëri tjetër. Rreth 500 metra lartë njëri tjetër. Shpiti kam blerë, këta në Itali. Bukur. Në Danimark, i di mojë djallë i marë, thot njeri. Andim në tjetë, hajte, këtu thaj se është më mirë nga Italia. Dhe vajti njeri djallë, e filloi Ariani. Pastaj shkoj liri, shkoj dhe i fundit Kalenari. Kështu, vuajtën dhe ata. Një për dhe besa, në thej 6 i kënë Itali dhe 10 i kënë Danimark. 10 i kam Danimark. Janë rritur. Janë rritur. Besa i ka në punë të 2. Fëmijët. I madhi mbaroi shkollën e lartë. Për arsimtar dhe për nutricionist. Mërë 2 fakultete, bravo vazhën. Ja kalove gjyshit, dhe sa kamete. Pastaj, Altini ka një djallë pejuar, me një italiane, dhe ka një vajzë në Bologna, në fakultet. Albana ka 2 vajzët, e madhe e mbaroi e shkëlqyer me 10. Më bëjnë gjinjere. Qupa vogël vjek për mjekësi. Do bëhet doktoresh pas një viti. Ka dhe një ditë shkollë. Me ka që baru me Itali. Në Danimark. Janë të vejgjë dhe ata të tjerë. Se këta janë më të mëdhi. Albini me 2 vajzët janë më të mëdhi. Pas tyre vjen i liri, ka 2 vajzë dhe një djallë.
është Ariani, ka 2 djemë. Edhe Kalendari ka edhe aji 3 vajza. Rruga drejt arsimit nuk ishte lehtë në ato vite, por dëshira për të bërë mësues ishte më fortë se çdo vështirësi. Ai e kuptoi herët se dija ishte mënyra më e mirë për të shërbyer vendit dhe njerëzve. Pasi marrova shkollën, u emërova mësues në ndërnanës. Fillimisht ata nuk e dinin, që metaj e dini andega më lakase në handaraj. Kur vajte thëshë, ku nga bijaj? Qërë thaj, nuk jenë më lakasati? Kisha dhe turp më zanë se tu, 18 ata nga 16 djesë. Misë ata punohë mirë atje. Punohë mirë, si duket nga gjithë punohë mirë për kjevë komitetit partisë, në të tjerit, edhe më caktuan në shkollën e lartë Ministrisë për Ndërbarshme. Kalova pasaj në një zanat tjetër. Me qënë atje edhe më caktuan ke regji. Unë ja thashun me tapin nuk e kam marrë shkollë, po më caktuan me lek. Unë isha me pages 960 lek, pasaj me 1200 lek. Unë rritë në vitet e dyta të shkollës, mbetën në klasë, dhe unë përfitova bursën në të mjetëme. Kështu që 2 vjetë e fundi i bëra pa para. Në atë kohë ishe dhe me vështirësi gjete e leku. Në këtë kohë, unë më ngritë të mërshtarë. Atje më caktuan në Vlorë, në Pashaliment. Vajtë atje në Tiranë, i morë. Mbetën për rrinët e diplomës. Ato i morën më caktuan pasaj në Durrës. Në këtë komunë u bërë motoristë shfrytëzimi. Aty nga 75. Pikërisht shatorin e 75, unë më erë mësus në Mallakasër. Nuk e dija nga binte Gjerbësi. Vita lartë, të parë ndërtes që pashtë ju këtë dita, ishe Teqja e Kapajt. Unë nuk isha parë në një. Teqja? Nuk isha parë. Ase ishe i keni ma. Vetëm silografin kisha shkopë. Po ishe i ndjale aty. Ai, të nesme në të shtoj ishe në zasë. Por e djale, ka dhe në gjy keni? Jo, taj. E kapi pika, puti bërënda. U të shpi, zoni gomari, halë mësusa. Po ku ndite i kemë mësusa? Tërë e din, thaj. Asë njerë tjetër me. Jo, vetë 2 sheku në shtërësat për të fjetër. Kështë marrë teshat? Po, marrë teshat me vete më zajë, ku të primë. Mërë në ladë ati. Quni, la posë, si burë i peku. Për të përshqypje. Më qoj deri latë në selit. Ishte dhoma aty, kishe një ulli në obarë. Për 1 minutë të mësusaj, se do të një them sekretari partisë. Sekretari partisë që i burë shumë i një. E kënë Kamil. Kamil Gjanaj. Ti mësus i rrita, qa i rrita shumë sekretari? Mirë tha, hapi verën e nëse dhoma, ajo shpija aty kishe 2 dhoma. Në një dhomë, a i ki ishte mësus biologi, se në atë kohë kishe mërë vetëm për biologi. Më vonë pasaj mëra fakultetin i gjuletërqisë. Edhe, ja kërvati, shto, burra shtërësa, qilo, dhe ki këputur ki zhonë, i kënë ata të 2, i palnerova, dhe ja puta gjumit gjerë, as buk nuk doja me se ishe lovë. Edhe kështu që vazhdoj jeta ime në Mallakastër, dalë nga ta, po shikoja mirësi nga 2 njerëzët. Po kena njerëz mirë, po me ndohë shumë vete. Dje si gjusëm të egrë ti? Si ishte Mallakastër egrë? Si i thoshin dhe Mallakastër egrë, të saj. Kështu i thoshin tërë. Po kena njerëz mirë të vërshë. Edhe dalë nga dalë, u ndodhë djemuria. Çdo të djemë darkë, që unë nuk isha aty, ata ndizë sobën, veshin raki, gjizë, gjallë, edhe më pristin mua, dhe se do vinë. Njëra dhe që janë tremura shumë, më toli ujku për para. Po unë gjithë jam baja cigarin ndezur. Ujku u trem nga cigarin, dhe post ma ta. Kur farta në atje ishe i verë.
Eta një 60 metro. Pastaj, kam ikni vetë, unë thashë, që të rejtë kam ikni vetë? A ishte nektaj mizvekje, thoshi, mujki. Po kështu i thashë në më vakasë. Dhe hije ujku. Ora e qake. Ora kështu i thashë, më duke të varët e barajve, thashë, kaloj para hundës të ime një hije zezë, po bëri zhunë madhe, për dumë aty. Dhe gërmin poshtë i kishe grilla, bëri gjitha zhunë. E që thashë, pa përben farë. Pasaj thashë, kam t'ikim pa pjëtër mua. Këtë më bëu kalarë, beru antënë, ka tjenë ujku. Ndërem, ishe të kasobe që më të rjanë, shqicit të kapajt, se ishe në shkaj të kapajt. Erë ujku dhe shtyri që më të se kishe Belgjik me leje. Ai ka ardhë prapë sonë dhe tha, po kanë bje prapë erë në barotit dhe i stenë. Edhe shpëtova nga jo, po. Gjithë një ata, do kishe shi... Sa vjetë në jenë Gjermës? 3 vjetë. 3 vjetë. Pasaj, dhe në urë, do vesh në thejsh artistik në shpinë e kulturës në Libofë. Aty u gëzohën që të zandat e beja me lehtë në fatë. Në Madagaskar roj kujtimet më të mira. Konsiderohë si njerëz arsimdashës Madagaskar. Populate i shera, pa ata nxënës që kishin, unë kisha në klasë më të madhe, me 22 nxënës. Fillimisht, si duket mësues të tjerë nga muzikeja, nuk e di, të mësitura, nuk kishin lënë gjuhën më të mira. Për mua ata pasaj, unë do kaloja rrugës, po mësues. Urdo. Po një tular për një kafe. Thellë për një kafe. Po të shkonje, për pirë kafe do ike nësë mëgjes. Atë darkën ta bënda kykim thiri, njëzin fki një tjetër. Taradita ishte, taradita. Po, ishte taradita e tyre. Gjatë viteve të punës në shkollë, a i kontriboj edhe në organizimin e aktiviteteve artistike, konkurseve kulturore dhe festave tradicionale. Ndërkohë, kur ishja drejtor kulture, dhe sidomos kur ishja në thejsh artistik, me ngjiti shumë etnografia. Dhe unë dynja gjana nga etnografia, se këtu dhe në qytë e mi, unë ishe edhe pjesë marrës vetë, në këngë, në valët, në studime tjera. Një pjesë shumë e rëndësishme e jetës së Pandilizakës lidhet me shtëpinë e kulturën në Libofsh, po i shërbeu vite me radhë si drejtues dhe organizator aktivitetesh kulturore. Në atë periudhë, shtëpia e kulturës ishte zemra artistike e zonës. Aty zhvilloheshin koncerte, festivale, aktivitete folklorike dhe shfaqje artistike, që mlidhin njerëz nga gjithë treva. Si keni drejtori këtë sektor? Është pjesë e bisedës tonë dhe? Mua, jo vetëm shpinë e kulturë, artin dhe kulturën, po mua më ngarkuan edhe sport. Kur unë 6 muaj në jam u thejsh artistik, dhe pasaj më bërë i qeveria së kohë, dërgjor të shpisë kulturës. S'pare njerë, kur bije në krye, mos u bërtit, mos i përgojo, punojshit e tu që kënë vërsi. Gjithë një shok. Si këtu në cini poshtë edhe që edhe këtu në aki. Gjithë një shok në ngushtë. Nuk i thamë kur... Si drejtori kulturës? Nuk më thamë kur vërësit e mi, drejtor. Se kur thamë cete, tanë gjithë i pëllë mundë në kur thua drejtori. Jemi shok. Si organizonit juve grupet artistike? Si e mbanit gjallë këtë Libofsh?
atmosferën e... Së pari Edhe pse buani njerëzit. Qeveria Edhe këndonin, edhe kërcenin. Po. Këtë na Së pari herë duhet dish vetë të këndosh. Po, Se e kupton, po këndo mirë apo jo? Mos tonon. po. Që të hiqe dhe turpin atyre, këndaj vetë me diletantët. Po. Bashkë me ta. Dhe diletantët shok. Në Libosh pata sukses. Shtëpia e kulturës Libosh u bën një nga shtëpitë e mira të kulturës në rrethin e Fjellit. Të alloheshin Frakulla, Semani, Veria dhe 2 shtëpitë e kulturës që ishin këtu. Këtu janë në Akin edhe ajo në Libosh. Edhe këtu e gjeta mirë. Ishte Petri Bardhi këtu drejtor. Ai u zgjodh kryetar i Hillit, fshat bashkuar, erdha unë këtu. Edhe këtu, niveli që la Petraqi, Ku i gjen atë forcë që baronin punën me shatë dhe me kazën atje në fush, edhe vinin darkë e këndonin. po jo, qeveria e saj kohe, le të flasim keq edhe ta shajmë ose të rabdërojmë, po kishin një të mirë. Neve kishin të drejtë 10 ditë pune për t'ja dhënë çdo diletanti, të paguën. Po ka 10 ditë pune, ishin të rezervuara edhe për sportistët. Dhe kështu që unë nuk kisha vështirësi për të thënë atyre që se vërtet të parë për ishin, po kur të parë unë në shtëpinë e kulturës, unë paguaj. Prandaj të vinë, dhe vinë me kënaqësi. Një tjetër aspekt i rëndësishëm i jetës së Pandelizakës është pasioni për të shkruar mbi traditat dhe zakonet e muzikës. Ai ka mbledhur kujtime, histori, rrite dhe zakone popullore që përbën një pasuri të çmuar kulturore. Tani ju keni bërë disa studime të cilat i keni nëpërduar derisa të pabotuara. Çfarë studimesh keni bërë? Shkurt. I pëlqeja këto, dhe janë këtu, to do bëhen një libër. Do thoshë pse se kopotura. Francezi tha, shkrimtarët, varfëria e shkrimtarët është pasuria kombëtare. Çfarë temash ke? Mitologjia. Mitologjia. Kemi mitologji shumë të pasur. Po. Kur më ranë në dorë Kurani, i pari më ra Kurani në dorë, e mora e lexova. Pastaj më ra në dorë Bibla. E fundit më ra Bibla në dorë. Po si Bibla dhe Kurani që kanë të njëjta. I bjeta nuk ka shumë mitologji. Po kemi Odisea. Ato që ka Odisea, ne kemi pasur zakonet tona. Deri në 47-ën, që më ra në dorë më Odisea, duke lexuar atë, Odisea dhe ngull fikën si që e porositën. Po. Neve e kemi edhe sot këta. Kur kalon një ide ku rrugës, Po. një njeri do shkoj patjetër të çojë fikën, briskun, një diçka të hekur. Që shpirtat mos kalojnë këte nga shtëpia. Gjithat mitologji tjetër. I hodha me durim, avash, njëherë me copa letra, shko rrugës, mu kujtuar kjo, më zaroj, shkurë kjo. Edhe i sistemova pasaj me shkrim të pasë janë këtu. Zakonet e lindjes. Zakonet, për shembull, lehona nuk duhet dalë natën jashtë. Dhe nëse detyrohet të dalë natën jashtë, duhet të marrë me vete një kandil, një qiri. Në pus natën lehona kurse si nuk duhet dhej. Pa ju del përpara rrezikeve. Po, ju del rrezike përpara. Po kjo është metodologi dhe ishte bukur. Marrim dallandyshe. Pse dallandyshe e bën folen të shpijemi? Dhe kam asotun folen në dallandyshe. Sepse, si pas metodologjisë, dallandysha fshiu me gushën e saj fshiu gjakun e Krishtit. Po fjala lal ishte më përpara. Ishte emër i vjetër, si që thonë, nuk e dim nga vjen fjala bukë. Nuk e dim nga vjen fjala ujë. Të hugazuara nga pellagjishe dhe kanë jetuar edhe sot të kësaj dite. Dhe emër i dal, emërtim i banorit të muzikës. Dhe emërtim i krye familjarit, i një djali të rim, djali zoti, i thonë lal. Më vonë, fjala lal, mori kuptimi pejorativ, dhe më thënë ofendus, kur u islamizua Madagaskar, u zvoglua krahina e krishterë ortodokse këtu në muzike, sepse
dërgoj ferman sultani, të zgjedhin qatë tarikati duan, vetëm të islamezore. Dhe ata zgjedhin tarikatin Alfeti, Bektashi Alfeti. Megjithatë me Mallakasën, neve prapë, Mizekja ruajti, po ata marrëdhënie që kishin dhe partan me Mallakasën. Megjithatë të tjerë na e kaluan në ofendus. Sepse ofendimi vinte pikërisht nga Porta Lartë. Të krishterët në Ballkan u quajtë raja. Nuk kishin të drejta. Siç kishin të drejta muslimanët, ata bën dhe në kundërshtim me Kuranin, ata hodhën poshtë Kuranin, edhe përdorën fillimisht në klasat e pasura, me ndjelli, si thuhet në Kuran, me ndjelli, domethënë, për muslimanë se ke toka, ke prodhin, ke tërë, ke grada. Turqisë ne kemi dhënë 29 vezir. Këtu në Shqipëri, vitet 300 e këtej, nuk erdhi ndonjë pasha turk. Dhe sungon Shqipëri vetëm pashavar tanë. U zbras Mizekja kur u godit Kalaja e Pirgut. Jo Mizekja për të tërë, nuk ma përgjegjësi për zonat lartë Mizekjes, për të Kalaja e Pirgut. Ai që e mundi, pas vdekjes së Skënderbeut, kjo që Kalaja e fundi që ra. Kishin bërë turqit nga Kalaja e Pirgut deri nda Ullacpirit, u përshëtis, po thuajse u përshëtis Mizekja. Mirë po, sultani dërgoj ferman nëse, se toka kishte, po toka nuk tjep taksa. Tjep njerëzi që punojnë tokën. Në ferman, thuhet. Ai që do shkoj nga zonat malore, drejt Mizekjes, drejt Perëndimit, ka një lop falas, një pentje falas, një kasole dhe 5 vjet pa taksa. Ju përtjevu atyre, edhen, po e pranuan me kënaqësi dhe këtë titull në ndalë. E stimuloj pra turku. Po, i stimuloj. Për interesat e veta. I stimuloj dhe ta pranuan me kënaqësi. Kur islamizua Mallakasa kaloi në kuptimi pejorativ. Fjala e lartë. Sepse do vazhdonte ata që thoshte Turqia, ta që mund të ikën, ata që ishin të pasur, kishin tokë dhe kishin saraje, ata të krishterë, u këthën. Fisi Gjergji nuk përëndaj. Ata plaku shpis atje i këtyre mbi emri Gjergji, ju dha Florin, erët pasur ata. Gjergji në metaj. Si dhe këta vitë, kërë nga Berati. Lidhur me përplasje apo debati që ndodhi për kishën e Ardenicës. Si ndodhi kjo përplasje midis Turqisë dhe Në këtë kohë, Pavlo Kutiku kishin një dhe dhëndër. ortodoksisë për të mbrojtur kishën e Ardenicës. Këtë ma shpjegon. Ai, Pavlo Kutiku kishin një dhëndër. Po, dhëndëri nuk kishe i pasur. Po, I tha, the Ardenicën në dritën e Islamit. kush i tha? Pavlo Kutiku, gjithje me zërin e Jakov Uzaks. Po, 5 vjet taksat e tyre do t'i marrë shti. po, Pastaj i tha, në qoftë se Ardenicën do të angesh në këmë, që të prishim manasirin e Ardenicës, edhe ndërtojmë një xhami. po, Po, të bëj xhami, do kesh shpërblim të papar. po, Vajti në Ardenicë. Ardenisarët thamë, në si mënyrë jo, kemi mikësit tanë, kemi vajzat tona, kemi krushit tanë ma tanë Libofshë. Nuk ndezim do të zjarë kundër Libofshës. Ne jemi një fshat i vogël, kurse Libofshë ma tanë në Shamadë. Se nuk ishe fjalla vetë për Libofshën, po ishin 12 fshatrat të tjerë para Libofshës. Kështu që këta nuk e bëjmë do të tanë. Edhe kjo fjalë e Ardenicarëve shpëtojnë manasirin e Ardenisës, sepse edhe Ardenicarët e dinin mirë që atje kishte vend kuror Skënderbeu. Manasiri shpëtoi sepse në kujtesën popullore në Ardenisë kishte mbetur që historia. Atje vuri kuror Skënderbeu. Skënderbeun e mirë që e quajnë luftëtar, po e quajnë edhe shenjtor.
nuk do të thotë se çdo musliman ishte pro Turqisë. Dhe ato kryemirit e Gjibeshin, shumica ishin musliman. Të shkruash për njëri që ka dhënë kaq shumë për arsimin dhe kulturën nuk është e lehtë. Jeta e Pandelizakës është një mozaik kujtimesh, emocionesh dhe kontributesh që meritojnë respekt të veçantë. Ai përfaqëson brezin e njerëzve që punuan me përkushtim, pa kërkuar lavdi apo përfitime personale, por vetëm për të mirën e komunitetit. Thot muzike. Fjala muzike, deri sa ishte pa ardhur muzaka në Berat, nuk ekziston asnjë mikrotoponim. Nuk gjendet dikundi. Erdhën muzakët dhe u quhet muzike. Një studius shkodran në një libër të vogël të quhet vepra, votuar në vitin 1905. Thotë vjen nga fjala muze, muzike, muzak. Muzikeja kishte 500 vjet para Krishtit që nuk gjendesh dikundi një mikrotoponim. Sot ka plot mikrotoponimi. Atëherë, nga sendja e muzike, kampanja di muzakia, thuhet në enciklopedinë italiane që kam lexuar letën atje. Muzikesë ja dhan emrin muzaka. Tu muzike, muzikisht. Është dukur që fshat se ka nga lumi. Shkemi muzakit. Në prapë dhe në Skrapa, ka mikrotoponime, fshatëve. Ku kanë banuar të muzikarët, lartë të muzikesë. Sipas i originarit, edhe rockzojësit, ta kanë banuar në të majtet e lumit Seman. Jo, e shkabim. Neve banimin e lalves ortodoks muzikes që janë vendari, dhe në atë kohë ishin vendari, do t'i gjente vetë banimet ku kanë jetuar. Dhe kjo gjendet me kishat. Kishat ne i kemi shumë të vjetra këtu. Në Pirgun e Mbërnanësit, atje ajo ishe kisha, Arnisa, që është babunjë e sotme. Edhe ajo është vendbanimi vjetër. Këtu në Bibos janë 17 kisha. Një cep të Ilirisë së poshtme, nga Pasko, limit e Pasko. Limit të Pasko. Dhe copa edhe tjetër një punim të Alex Butës, që thoshte ka lindur në pjesën perëndimore të Shqipërisë, ose në pjesën lindore të Adriatikut. Dhe fillon dhe numërat e që nga Tivari, edhe deri në Niko Oje, më ta në artë, deri të artë. Edhe toponimet, Apollonia për shembull është shumë vjet para Krishtit. Po jo vetëm Apollonia, po edhe Sfinarisa. Po Pirgu. Pirgu ishte qytet i madh. Kur nga ulje tektonike, që tokë ulje një tektonike tokë që kemi shumë nga gjeografia, ka pasur gjithme, ky bregdet të një perëndim. Metaj është një kujtesë e gjallë e asaj që Shqipëria ka qenë dhe mund të jetë. Një vend ku natyra, kultura dhe njerëzit bashkëtojnë në harmoni. Edhe pse i vogël dhe i prekur nga emigrimi, ai mbeti një simbolik të dushmërisë dhe dashurisë për dijen dhe traditën. Ky është rituali i përditshëm i Pandelizakës. Edhe pse 82 vjeç del në rrugët e fshatit, dhe jo vetëm, gjen kohën për të shkuar në Libofsh, në Fier dhe rrallë tek fëmijët në Itali dhe Danimark.
Figura e Pandelizakës mbetet simbol I mësuesit devotshëm, artistit popullor dhe mbrojtësit të traditës muzikare. Në historinë e Libofshës dhe të muzikës së të fshatit Metaj, emri I tij do të mbetet I lidhur ngushtë me arsimin, kulturën dhe vlerat më të mira njerëzore. Në përfundim të bisedës, po rikthejmë një fragment nga reportazhi me këngë dhe vallë burrësh, me Pandelizakën dhe të ndjerin Llazi Dëgjeri, këngëtar dhe vallëtar popullor virtuoz, shoqëruar nga Orkestra Popullore e Fshatit Metaj. Ky reportazh është realizuar 18 vite të shkura në kurorën e Metajit. O dy vitore na vërtonga, o nga fore nga pushate, o I ke kapetan to, o pikuno poje hanë to, o ke pure ke pushate. Vida vepo rinore pi o firare o I capedan to vitore na vestronga o nga gjetiti o I Zëri I tij I ngrohtë dhe interpretimi plot ndjenjë kanë lënë gjurmë në shumë aktivitete folklorike dhe festa tradicionale. Ai ka kënduar këngë që flasin për dashurinë, jetën, punën dhe bukuritë e muzikës. Në skenë ai shquhej edhe si vallëtar elegant dhe plot energji. Vallet muzikare të interpretuara prej tij merrin jetë dhe emocion të veçantë. Falë për kushtimit të tij, shumë talente të reja u promovuan dhe tradita muzikale u ruajt me fanatizëm. Ai punoi me pasion për të mbledhur këngë të vjetra, për të ruajtur vallet tradicionale dhe për të përcjellë ato tek brezat e rinj. Përveç punës si mësues dhe drejtues, Pandelizaka ka qenë edhe një interpretues I njohur I këngës popullore muzikare.
Nga këngët e Jaçës? Po. Cila do të gjë këngë tjetër shkurt nga Bike në Rënza në dete ka kënduar grupi i Fierit në festivalin e 2 Gjirokastrës. Po, them e them. Me që bënë të bëjmë janë që po të rrë Berberi. Hajde. Jo, Berberi është më pas, është ditën e dasmës. Kjo është premte në darkë. Kjo kënga janë. Kënga dytë është Bika në Rënza në det. Më bukur e ka kënduar grupi i Fierit në festivalin e 2 Gjirokastrës. Ku kam qenë dhe unë Mire bërë bukur bërë. Mund t'i këndoni dy fjalë zoti Zarga? Mire bërë bukur bërë. Jo, këtë njëherë. Atëre, Këtë që thot ju. po, ta ilustrojmë me dy. Ore bike në Rënza në det në Rënza are lësoj dega në jepër dhe tojde në moj Rënza. Dhe kënga vazhdon në tetra. Dhe kënga tjetra, e treta që do jetë pa tjetër, është aske qenë në Konisbaldo dhe ndëro. Aske para to shushunje, si duket Konisbaldo andej ka pas noj këndet në Berat, dhe që kishte shushunje të mdha. Shushunja tja Hilaç Vëndi shushunjave. në Konisbaldo Beratit. Po. Aske qenë në hori, për në ohër fjallë, aske para të mollë, ashtu ti ka faqet nusja. Aske qenë në manastir, është fjallë për bitolën më tanë, aske para të selvi, ashtu ta ka Pra që janë tati shqiptare nusja. këto, konsiderohen. Po, gjithnjë, janë troje shqiptare, janë treva tona, dhe kënga e muzikjes e ruajti këtë, këtë shpërndarje geografike të Toskërisë. Dhe pastaj, për shaka dhe për të mos marrë nusja mësysh, këndoj kështu. Aske qenë në njërë në Vlorë, aske para to vapor, nusja jote si kotor. Kotor është vici botës. Do më thënë, e shante pak nuse që të mos merë të sysh. Kur këndojsh dy këngët e para, Sita, Freri, Mjalti, Qumështit, dhe unë mendojnë që vërtetën ne jemi biti pëllaskët. Sepse jemi brezi i 7 pas Arpakshadit të birit të Noes. Do më thënë të stërnipit të Noes, brezi i 7 i tia. Pelegu erdi në Kret, nga Kreta u shpërndan Ballkan. Ne jemi parsarës e këtyre, se kemi jashtë zakonisht zakonet të njashme, nga ato që shkruan në 10 në vjetër, sigur i ke këtu të ne. Sigur kanë qenë shqiptarë këta. Ja, besa, në mbretin Saul, kur u bë mbreti i parë i Izraelit, ai Sauli, ishte djalë 22 vjeç.
kështë turp. Ku do dilte për para 7 fiseve të Izraelit. Kështë turp, djali i ri. Dhe u fshe shokët e vetë e gjetën. Ai Elia, profeti i madh i caktuar nga Zoti, tha, gjeni e keni filament. Djetë bajtën e kapën dhe e prunë. Dhe e stolisën. Këtë zakon neve e kemi gjetur deri në kohët e fundit, bile se bëhet akoma. Dhëndri do rruhet për para gjithë dashmorëve. Atëre kënga e dhëndrit që rruhet, zoti Zarka? Këtë e di kë. Po, hajde. Hajde vazhdojmë. Pra ishte kënga e dhëndrit. Këto zakone të lashta, të përshkruara këto në Dhjetën e Vjetër, se dhe Saulit ju kundua, edhe e cakton mbret të krejt Izraelitëve. Çudi e madhe, ç'është gjendet në Mezeke? Pikërisht ky zakon ma të ditë edhe i thonë mbret dhëndrit. Ma ditë është mbret. Dhe sipas zakoneve tona, me kostum kombëtar, patjetër se s'kishte rroba dhëndrie si që kemi neve sot, por ishte me kostum kombëtar, me brez. Një latune këtu, latune ishin kobure prej me sermaje, dhe një këti, 2 kobure. Pse dhëndri do t'i kishte armatosur, zoti? Do të shkonte i armatosur aty sepse sipas zakoneve të vjetra, që dhe që jetojnë akoma sot në Mezeke, do ndrohet rruga. Pse të ndrohet rruga? Shkohet për të marrë nga kjo rrugë dhe kthehet nga rruga tjetër. Pse? Është fjala sepse rrëmbimi në atë kohë nuk se të rrëmbeheshin. Edhe në këngët tona ka mjaft tekste që thonë të rrëmbeu bandilli i malit. Të rrëmbeu. Ashtu, këtë fjalë rrëmbim e kanë për nder. Se një nuse, një qupe bukur të rrëmbehe, do t'i merresh atij fisit. Ku lindën? Patjetër lindën në qytetet e Ilirisë. Iliria nuk ka qenë vend i shkret, vend i humur. Ka qenë vend i qytetëruar. Bile grekët kur erdhën, e gjetën kulturën pellazgjike të ngrehur aty. Muret e Athinës, bile dhe Athinë është shpjeguar me fjalë shqipe. Athina, Athana, është thanë. Shko dhe sot në Akropol, ke thana. Pse te thana? Te thana sepse ajo ishte armë luftës dhe mendoj që ka shpirtin luftarak brenda ajo. Prandaj, kjo shpjegohet vetëm me fjalë shqipe Athana. As greqisht, as helenologët nuk e shpjegon dot, as latinologët, pales slavologët ata të gjarën të 500 vjet pas Krishtit kanë arruar. Nuk e kanë kulturën tonë dhe të grekëve. Po grekët e gjetën të ngrehur të kulturë këtu. Tek ne, në Ballkan. Dhe që i populluar prej Pellazgut. Tekstet gjithnjë shprehin ato aspirata të kohës gjithnjë. Gjithnjë teksti ndrohet, po vija melodike mund të përmirësohet, mund të këndohet mirë, mund të këndohet keq. Por ajo vi melodike mbetet. Ajo është struktura murore si themelet e një kalaje të pamposhtur. Kështu mbeti e pamposhtur sot e 2000 vjet kjo këngë e Toskërisë. Unë kem ngur gjithnjë këngë e Toskërisë. Për këngët e qytetarët të Elbasanit, të Korçës, të Beratit, këto janë këngë të huazuara, të marrë nga kuvet linjë të tjera. Nuk janë në shqiptare. Këndohen nga shqiptarët dhe këndohen bukur, por këngë shqiptare janë pikërisht këto dhe të malsorëve tanë, ande nga veriu.